Është botuar në fletoren zyrtare vendimi për autorizimin e ndihmës shtetërore për fuqizimin e grave dhe nxitjen e sipërmarrjes, por çfarë është parashikuar? Plani ndihmës ka si objektiv mbështetjen e grave me ide biznesi, të cilat synojnë fillimin ose zgjerimin e një biznesi të vogël ose shumë të vogël në territorin e Bashkisë së Tiranës. Kozgjatja e planit të ndihmës do të zbatohet në periudhën 2024-2026, ndërsa përfitues do të jenë gratë sipërmarrëse që synojnë biznese të pavarur, të cilët ushtrojnë veprimtarinë ekonomike në territorin e Bashkisë Tiranë. Sipas vendimit, shtrirja territoriale do të zbatohet në territorin e Bashkisë Tiranë dhe vlera e mbështetjes është 12.500.000 lekë për çdo vit në formë granti. Nga kjo shumë, çdo përfitues do të mbështetet në shumën 500.000 lekë. Lloji i ndihmës shtetërore do të zbatohet vetëm për masat që plotësojnë kriteret dhe më konkretisht, burimet shtetërore, avantazhin ekonomik, përzgjedhja dhe efekti në konkurrencë dhe treg. Por kush do të ketë përparësi? Sipas vendimit, fillimisht përparësi do të kenë kategoritë grave si kryefamiliare, gratë nga zonat rurale të Bashkisë së Tiranës, gratë me aftësi të kufizuara, gratë nga komuniteti rom dhe egjiptian, si dhe gratë nga kategoritë tjera.